Përshëndetje dhe mirë mbrëma miqtë e Euronews, mirë se erdhët në Kubin Sportiv. Vijojmë të flasim për situatën në cilën ndodhet kombëtarja shqiptare aty ku tashmë prej gati një muaj ende nuk po gjendet trajneri, edhe pse përfundoi kontrata Eduardo Reyes, një trajner në fakt që deri diku bëri mirë me Kuqezin, por aktualisht ende nuk është zgjedhur emri i ri. Shumë trajneru për folën, kryesisht të huaj nga Italia, edhe pse aty mund të themi u zhdukën të gjitha pistat për dua më edhe në tokën latine. Për diskutuar për të ardhmen e kombëtarit shqiptare, me mua në studio është trajneri i njohur sigurisht Tan Mehmeti, një mik në Euronews Albania. Mehmeti, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, mirë mbrëma. Besoj keni ndjekur situatën në cilën ndodhet kombëtarja shqiptare, ende pa gjetur një zgjidhje deri tani. Kanë kaluar gati një muaj, jemi pa trajner. Besoj se jam i mirë informuar sepse më intereson shumë kombëtari, është një çështje që mendoj që gjithë kësaj kohë që ka marrë federata por dhe presidenti, besoj ka bërë mirë në këtë aspekt dhe shpresojmë që të ketë gjetur zgjidhjen e dur dhe të kemi një prezantim tjetër dhe një mendoj një trajner. Unë jam për trajner shqiptar, megjithatë nuk përjashtohet në edhe pistat e huaja, por të paktën të ketë eksperiencën e dur, sepse kemi goxha element cilësor në kombëtare dhe është një nga vitet më të mira që ne të arrim dhe të shkojmë pse jo në Europian apo botror. Si të dukur gjithë performanta, por kryesisht e trajnerve italian, fillimisht me De Biasin për të kaluar pas me Panucin, me këtë të fundit që nuk e di pse ka pasur gjurmë deri diku më negative Panucci, për të kaluar pas te Kreja. Për sa i përket De Biasit, mendoj që jo vetëm që kishte fatin dhe ishte pjesa më kryesore dhe ka qenë kulmi kur ne arritëm që të marrim tre pikët në tavolin me Serbin, por edhe mënyrën se si e menaxhoi ai kombëtaren dhe atë grup, pra nuk është se kishte shumë cilësi, kishte edhe cilësi, por dhe lojtarë që ishin lojtarë grupi në atë periudhë, por ai diti të menaxhoi shumë mirë dhe të bënte një skuadër që të jepte gjithçka për gjithçka në çdo ndeshje, ndërthuri shumë mirë lojtarët me mjaft eksperiencë siç ishin në atë kohë dhe sidomos arriti të bëj frymën e grupit që dhe arriti të marr maksimumin asaj skuadre. Për sa i përket kësaj skuadre që ne kemi sot ndryshon shumë sepse kemi goxha cilësitë për sa i përket mënyrës dhe cilësisë së skuadrës me ndryshimin nga trajneri i dhe koha e De Biasit. Megjithatë në futboll jo gjithmonë mund të arrish objektivat me skuadra që ke mjaft cilësi brenda, por duhet të gjesh atë çelësin, atë kimin që normalisht edhe pasuesi siç ishte Panucci apo Reja nuk arritën dot të qenin çelësin e duhur për të marrë maksimumin kësaj skuadre. Prandaj e ritheksoj edhe më përpara që mendoj edhe shpresoj që presidenti i federatës dhe i gjithë stafi i federatës të ketë menduar mirë për një trajner që ta ketë cilësinë e duhur për të na menaxhuar. Okay.